Në 70 vjetorin e vdekjes u publicistit, shkrimtarit e politikanit Mithat Frashëri, një përmbledhje dërshkrimeve të ti vjen për lexuesin nga Instituti i Studimeve Historike Lumos Këndo. Monumentale e cilësojnë studiuesit këtë vëllim të katërt të veprës së Mithat Frashërit, e një krijimtari për të njohur veten dhe botën. Përmbledh gjithë përshtypjet e udhëtimit në tërë hapësirën e etnike shqiptare, që nga Stambolli, pastaj udhëtimin e tij nëpër Ballkan, ku takohet me bashkëkombësit e vet dhe ata e zgjedhën dhe si delegat në Kongresin e Vlorës. Për studiuesit, kjo vepër medituese e pasur me analiza filozofike tregon përpjekjen e Mithat Frashërit për të zgjuar ndërgjegjen e shqiptarëve për liri. Ky vëllim i shtohet fondit të pasur në arkivin shtetëror. Fondi përbëhet nga 225 dosje, njësi ruajtje dhe me mbi 10.000 flet. Materiali është në gjuhën shqipe, italiane, angleze, franceze, gjermane, osmane dhe tjera. Ky fond porosit edhe shërbehet elektronikisht nga çdo vend i botës. Instituti i Studimeve Lumos Këndo po përgatitet vëllimin e 5 të veprës së Mithat Frashërit, të përbërë nga fotografi dhe citate të publicistit. Më herët, personalitetet ndryshme kryen homazhe në memorialin e tij në kodrat e liçenit.